Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta ka shpërsuar tonet ndaj ish aleatit të tij Edi Rama. Gjatë një takimi me qytetare simpatizant të partisë së tij në Shkodër, Meta ka akuzuar kreun e Selis Rosi si shkaktarin kryesor të përçarjes të Smajtës dhe si i kapur nga majoranca. Sipas tij, mbi kryetarin e Partisë Socialiste njëkohësisht dhe kryetari bashkisë më të madhe në vend, rëndojnë akuza të shumta për korrupsion. Për të gjitha këto akuza, Meta e ftoi Ramën në një debat televiziv. Unë e ftoj që të dalim në një debat televiziv dhe të marri këtë doj me vete, që gjithë shqiptarët të kuptoj se kush e ka përçar dhe do të mbajtë të përçar të majtën për hir të një pushteti të korruptuar. Që të gjithë shqiptarët të kuptoj se kë kanë në kontrol Sali Berisha, kanë në kontrol Edi Ramën, apo kanë në kontrol Ilir Metën. Të kuptojnë se ndaj kujt ka material shtrëngues Sali Berisha, që sa herë vërtet, o i merë kodin, o i merë ligjin për prokurorin, o i merë ligjin për gjykatat, i merë çfarë të dojë. Meta e kritikoj gjithashtu Ramën për qëndrimin e mbajtur në lidhje me ligjin e ilustracionit. A i shpreu bindjen se partia që a i drejton do të dalë forcë parë në zgjedhjet e 28 qershorit. Mëtej kreu i LSI-s prezentoj dy kandidatët për deputet në Shkodër, Sokola Xhemin dhe Seid Fishtën.